Makina me të cilin ishte duke udhëtuar një çift ka dalë nga rruga dhe më pas është përfshirë nga flakët në Delvin. Si pasoj flakëve është djegur brenda në makinë drejtuesi i mjetit, ndërsa bashkëtuesja e tij, Merita Mujo, është dërguar në spital, e cila është jashtë rrezikut për jetën dhe raportohet se ka 15-20% djegje në trup. Një ngjarje rëndë është shënuar mbrëmjen e sotme në fshatin Vllahat, ku një person është djegur brenda në makinë, ndërsa bashkëtuesja e tij ka arritur që të shpëtojë, por ka psuar djegje dhe ndodhet në spital. Viktima është Albert Saushi, ndërsa bashkëtuesja e tij e plagosur është Merita Muja, 44 vjeç. Makina me të cilën çifti nga Fieri po udhëtonte nga Saranda në drejtim të Delvinës ka marrë flak në lëvizje rreth orës 20:40 pranë vendit të quajtur Karhaxh. Kjo ka bërë që drejtuesi të humbas kontrollin duke dalë nga rruga dhe përfunduar në një kanal. Burri nuk ka arritur që të dalë nga makina duke u djegur pasi dera e saj u bllokua në momentin që përfundoi në kanal dhe Caushi ka patur të pamundur që të dalë, ndërsa gruaja ka dalë dhe është dërguar në spital nga kalimtarët dhe drejtuesit e tjerë të makinave që kanë konstatuar ngjarjen. Zjarri televizion sjell edhe pamjet ekskluzive të makinës që u shkrumbua nga flakët. Nga të dhënat e para dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë impianti i gazit që ishte instaluar në makinën tip Renault që ka shpërthyer. Por zjarr fikse të cilët mbërritën në vend ngjarje, pamë se makina ishte shkrumbuar bashkë me Albert Caushin brenda.